Meridian Ramçaj ka qenë fitues i edicionit të 7 të Big Brother Albania dhe banor në edicionin e parë të Big Brother VIP Albania. Nuk i mungon ekranit me paraqitje publike, ku sigurisht që analizon lojën aktuale të banorëve të sezonës së katërt. Një foto postuar në Instagram, në Instastoryn tim, dhe emisionin Zom erdhi me vrap dhe më kapi këtu, mori peng duke pirë kafen, duke shijuar kafen time këtu në hotel në Prishtinë. Them vërtetën, unë e kam dashur gjithmonë Prishtinën, Kosovën, unë e dua dhe është e vërtet po që shpesh, pothuajse unë çdo fundjavë tashmë vim Prishtinë, fundjavat më pëlqen më shumë t'i kalojmë në Prishtinë se sa në Tiranë, të jemi sinqert. Pse? Nuk e di, njerëzit, mikpritja, janë shumë të dashur, ndjehem mirë, jam komod. Çka ka të re te Meridiani? Unë vazhdoj rutinën time të punëve të mia të përhershme, nuk është se ka ndryshuar gjë këto vitet e fundit, po njësoj, jam edhe në Prishtinë tashmë, si dihet, me biznesin tim të linjën e parfumeve që unë kam. Po futemi direkt në temë, çka mendon Ramçaj për këtë sezon të Bigut? Kjo është pyetje interesante, sepse shpesh herë bëhet ky krahasimi i bigjeve, me unë Bigu i parë, me dytin, me tretin apo me të katërtin. Unë mendoj, pavarësisht çdo gjëje, si gjithë banorët që thonë që Bigu im ka qenë më i mirë, por në fakt vërtet edhe kur diskuton me njerëz, kur mesazhet që ne marrim shpesh herë në Instagram është që vërtet Bigu jon ka qenë tjetër nivel, ka pas tjetër qasje, si që thonin këtu në Kosovë, ka qenë shumë më i dashur në publik, ka pas shumë më shumë personazhe. Unë mendoj se është nër të vetmit bigje deri tani që ka pasur të paktën në garë mbi 10 banorë që kanë qenë pretendent për qenë finale. Gjë që në vitet e pasardhëse nuk e kemi pasur, të gjithmonë kanë piketuar 2 ose 3 banorë, të cilët u shikonin si finalist, pas njëherë nuk u plotësonte ajo pesa që mendoni kush mund të ishte, ndërkohë që në bigun tim kanë luftuar të paktën minimumi 10 banorë për qenë finale, që ka qenë goxha garë e fortë. Për këtë temë Meridiani shton se pas sezonës së dytë, ku fitues u shpall Luizi, ky është Bigu me impaktin më të madh në shoqëri dhe një ndër formatet më të komentuara, e krejt kjo fal kastit të përzgjedhjes, e madje gjestin e quan një blerje në thonjza mjaft të mençur. Ka me i! U kry çdo sen. Është goxha kasti i mirë dhe ky ka element shumë të mirë, siç është blerja nga Kosova e Gjestit, siç është Rozana, siç është Gerta, Laerti, Egli, e cila doli, e cila ishte vërtet lojtare shumë e fortë. Kështu që si kast është shumë i mirë. Mendoj që edhe si format si vjet ka ndezur goxha, sepse unë mjafton shikojmë normalisht ju që merreni me klikime dhe që punoni me klikime, jeni të varur nga klikimet, e kuptoni shumë mirë se çfarë do të thotë klikimi. Dhe fakti që si vjet puntatet i ka shumë më klikuara se viti tjetër, do të thotë që është interesant si format dhe është goxha i pëlqyer, i përthithur nga publiku. Të kalojmë tani tek çështja kryesore që po diskutohet fort në mediat roz, pse Ramçaj e përkrah kaq shumë Gjestin. 20 tetor më duket kur ka filluar Bigu i Kosovës, ka të njëjtin ritëm. Unë e kam ndjekur tek Bigu i Kosovës, ka po të njëjtin ritëm nga dita 1 dhe deri sot që flasim. Dhe fakti që ai nuk po arrin të krijojë lidhje dhe unë e shikoj gjatë gjithë kohës të fokusuar në lojë. Unë nuk kam thënë nëse ju e kishit dashur, kam thënë ju e kishit fituesin, pra e kishit kampionin, nuk ditët ta mbanit, sepse unë vazhdoj ta them, eksperienca në produksione të tilla të mëdha siç është Big Brother, eksperienca ka të bëjë shumë. Edhe kjo është diferenca në mes një produksioni dhe një televizioni të madh siç është ai Top Channel dhe produksioni që bëri Big Brother në Kosovës. Nuk mund t'i jepe në një fazë të loje, rreth 3 javë para finales, nuk mund t'i jepe një kuti Pandorës, një fuqi, një banori të cilit mund të kufizojë një nga finalistët absolut të kompeticionit. Mendimi im është shumë qartë, i kuptueshëm që ishte një gabim ose një autogol i produksionit, i cili largoi një nga banorët më të mirë që kishte në formatin e tij. Fatmirësisht për Top Channelin, normalisht si topi që thojnë lajmin e kapin të parët, arritën ta merrnin brenda 24 orëve dhe tashmë Gjesti është fenomen, duan apo s'duan, sepse kam parë shumë deklarata që po maj nga dy bigje. Ti mund të marrësh 2-3, po ndoshta mund t'i marrësh nga paaftësia jote, nga aftësia e tjerëve që arrin ta marrin atë që ti e morë dhe e nxorë si lojtar të pafuqishëm ose jo finalist, nëse mund ta quaj. Po bohemi edhe ne si Arbër Hajdari, kush e fiton Big Brother? A mendoj Gjestin fitues? Unë mendoj se Gjesti është fituesi, nuk është se e mendoj unë, mendoj se e mendon shumica e publikut. Themi të vërtetën është kryefjala e këtij bigu, e këtij sezoni, kështu që mendoj se po.